Kokën nalt. Jo, jo. Unë do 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 të vërtetoja fjalën. Ti ke ra nga loja sipas Arbit edhe Monikës. Monika Kryemadhi. Iki aty tha. Ajo në fakt të tham ty rri aty, ta kupton? Ajo, po jo, po kështu gjuhen. O vlla, politikanët e kanë kundërtin. A s'e din? Jo, po s'e di fare. Po ky i thot kësaj me më qep gojën. Ajo më thot mu Gert, mos u nal vetëm fol. Politikanët këtë gjë bajnë, o vlla. Ma i famshëm i një lopës. Politikan thotë do rregullojmë Shqipërinë. Ne votë do ta isë në fus në bullë. Vetëm tani do ta kemi me kujdes. Tani që kanë shumë në Aha, tash lopa numër 1. Shefeneta, je kënaqur? Ai ka 1400 lopë, plus edhe një 1000 viça, ku do i vëmë? Je kënaqur me punën tonë, çfarë po bën po gjithë njerëzit? Shumë kënaqur, kemi liderin e mirë pra. Të lutem në qoftë se je pa kënaqur, lideri fermën që e keni vetëm s'ka nevojë. Kam një fermë të vogël po. me 70 lopë, me 70 lopë, por edhe ai që ka 1400 lopë prodhon 1000, domethënë 16000 litra qumësht. Po. Nuk më furnizon, nuk më plotëson dot me aq qumësht. Kështu që edhe fermën time ta kem, unë prapë jam e detyruar të punoj me fermerët e tjerë. Prandaj dhe ne jo, bashkëpunojmë me shumë fermerë. Kam një fermë, e kam bashkë me vllain, tani po bëjmë një fermë tjetër, do bëjmë një fermë të madhe në Lushnje për dele dhe dhi. Që do prodhojmë djathë dele dhe dhi. E, se nëse për punë, pak më para dhe e thoja për për dhi. Ta, vazhdo ta bëj çfarë muhabet, ha. Ua, po le ta të bëj dy pyetje. Dy. E Otan, Otan. Po kam dy më. Sa vajti goca? Ti vazhdo po. Duhet lëvizje kjo se. S'e dija. Të ikën dhe nuk Tani të gjujt tani. Ja, ja. Jo, jo. Ja, ja. Sonte shpërthimi Tani, me Mateo. Lideri thot hajde të shkej, mos besnish, mos bezdisesh. Arritëm të 41-shi. Ja erdha. Jo, më dhamë të nga grupi im, kam ne grupin, harrova. Është ne grupi. Jo, e kam dame, e kam Do kemi, do kemi bylmet sa duam ne. A jam ke grupi im këtu, këtë krah. Kujdes ta, se po derdh qumështin pa dashje. Po ajo na duhet. Të prodhuara nga vetë ne. Ë? Çubi? Po. Po. Po kemi shkuar në Ja dhe tasat e djathit. Ik te skuadra jote se na. Ik ti se je pensionist. Hajde Kujdes si e briket nesh. Kujdes. Karambol, karambol. Mateo ku shkoi? Pse është pak kënaqur? Po tu më ngacmu. Po më thotë ik se di për jashtë se je pensionist, po më ngacmu. Lider. Ku është Mateo? 90, ke bërë pak mbajti. Ku është Mateo? Shiko tani goca, një lugë dhe Ju do t'i hidhni dy lugë farë djathi kësaj, do ta trazoni mirë, farë djathi. Unë e kam sjellë në një shishe ose reneti themi ne, po po ju them farë djathi për ta kuptuar këtu më mirë. Një lugë, po, me një lugë. Ajo e në pikë që të bëhet djathi. Dy lugë gjelle, dy, se disa kilo mund të jenë këtu, mund të jenë, sa vajti, vajti, O, miku, je lider, nuk je produksion. Ne faktikisht të zëmë. Thash o plak, sa i të majna. Pa besë. Je lider, si je produksion.